Nga një prilli më herët se sa ishte planifikuar, paga e re minimale e rritur pritet të zbatohet këtë vit në Greqi, me depozitimin e një amendamenti për të përshpejtuar procesin dhe në mënyrë që rritja e re mund të merët parasysh dhe në sezonin turistik. Mediat në vend raportojnë se Ministria e Punës ka njësur takimet formale me përfajsuesit e partnerve social dhe do të kërkoj shkurtimi në procesit të konsultimit Në mënyrë që deri në fund të muajit mars procedura të jetë e përfunduar. Në bazë të vlerësimeve, paga minimale do të lëviz rreth plus 5%, pasi norma e rritjes duhet të përfshijë inflacionin aktual, si dhe një pjesë të rritjes së produktivitetit. Në praktik, kjo vlerësohet të çojë në një pagë minimale në 820 deri në 830 euro, nga 780 euro sot, duke lënë 120 deri në 130 euro shtesë deri në vitin 2027 për të përmbushur objektivin e pagës minimale të qeveris prej 950 euro. Kështu, brenda ditve në vijim, pritet që në parlamentin grek të dorzohet një amendament me të cilin, konsultime do të nisin më herë dhe do të përfundoj në mesin e muajt mars. Tashmë, brenda vitit 2024, rritja 14 vjeqare e pagave të në punësve civil, si dhe shkryra e tre viteve për rreth 100.000 punëtor në sektorin privat që paguen me pagat minimale, janë faktor vendimtar që do të gjykojnë në fund të vitit normën reale të rritjes së pagave. Sidomos për tre vitet, bazuar në ligjin aktual, mira punonjës shojnë që pagat e tyre të rriten me 10% për gjdo tre vjetë shërbim dhe deri në 30% për nënd vjetë ose më shumë shërbim. Naturisht edhe pse aplikimi i tre viteve nuk është vullnetar, rivendose e tyre nuk ka retroaktivitet për periudën nga 14 shkurti 2012 deri në 31 vjetor 2023. Kështu në praktik, rritja prej ka fërsish 100.000 punëtorë të cilët do të kënë të drejtën e rritjes 10% në 2024-ën. Për punëtorët e rinjë, rritjet e pare do të vinë nga viti 2027 në vazhdim. Ma di në vitin 2027, si pas angazhimit të kreministrit Kiriakos Mitsotakis, paga mesatare duhet të rritet në 1.500 euro e cila kërkon disa ndërhyrje në tregun e punës, pasi si pas organizatave ndërkomtare, ritmet e rritjes së pagave mesatare të paktën për vitin 2024 do të jenë më të ulta se ato të vitit 2023. Si pas përfajsuesve të punëtorve, kë fakt dëshmo nga njëra nevoje në rikëthimi të marvesheve sektoriale të cilat u rëzuan gjatë krizës e ekonomike për shka të ndryshimit të regjimit ligjor që i drejton ato dhe nga nga tjetër rivendosin e negociatave për nivelin e pagës minimale në duart e partnerve social.